O, kam u kthy me profit o kurgjo, 204 dolar, i shëndrojmë 1044 dolar, shkojmë! Flutna, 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 nalu, nalu. Hej, së mbira, misa prapa dhe me një video ademi krej, nëse doni me po ma shumë video si që kjo së mbira, ju dini shka doni me bolo. Bane një like edhe subscribe me në rani qëtë video. Sët, së mbira që shpëmuni me po jena prapë në skin club edhe kena 571 dolar që kena mi hargju do me thonë për me hop kejsa. Edhe dhe së mbira, po do mi thonë që poshte keni linkin e skin clubet normal nëse doni me hi me lu nëse keni përmi 18 vjet, poshte keni linkin description, shkoni pra keni linkin. Kështu që së mbira, sët që shpëmuni me po që tu i kena ca free cases, kështu që pi hopëm njo ka njo kejt këta free cases ata din. Na, shta pëthëm, na del diçka nice që për shambull që kjo case është i level 3-shit. Munët me na qëllu një AVP që kushton 45 dolar. Po munët me na qëllu edhe që të dy skina që kushtojnë do me thonë ka 3 cent. Që neve që ato na kanë qëllu normal se na nuk jena mega fot. Adin nuk jena shumë me fot së mbira edhe për që ato neve s'na qëllu nice and nice. Këtu munët me na qëllu Aquamarine Revenge. Po do me thonë është skin i AK-s. Edhe që tu në level 10, kur gjësëm ka dojlë sëmbera, shkojna prap next sëmbera, shkojmë të e tjetra, level 20, shofëm level 20 mundet me na dojlë Hyper Beastie, apo që të skina ka 3 cent. Bashkë për me intereson për që tynve kejsave, am kish dalë najfar skinny nice, apo din. Nëse më del najfar skinny nice për këtynve kejsave, kena mi qitë direkt në 5x. Osa din që a jënë 5x për në 10x për qesim, veç për i noti, në 10x kena mi qitë. Që të mundet me nadalë që kjo gloki që është gogja nice, 67 dolar. Hajde, glok. Jë. Level veç pak, 20, 30... Ako 40 po, hajde level 40 që të mundet me na qëllu një Navaja Knife Case Hardened, ose që të skina ka 10 cent, ose që atë i skini tjetër që kushton 3 cent, edhe neve për na qëllun që aji 10 cent që është, ja si, 3 cent që është, s'kem shka bojna, shkojmë level 50 që të mujnë Shadow Daggersat me na qëllu që kushtojnë 200 dolar. 258 dolarë më falni. Hajde. Sëmbira, nëse keni pa video ndaj që tu mësër me bo like. Hajde, bani me në rani like edhe me komentu posht Kate. Shka me komentu Cool End. Kate posht komentoni Cool End. Edhe unë e di që keni pa video ndaj që tu Cool End. Hajde të level 60 që me na qëllon një Good Knife. Para me na pa na qëllon një Good Knife. Bruda që tranona me më dhonë Good Knife free. I shkon fantazi. Ama jo, Offroad nga ka qëllu që është një Offroad, po që është një euro skin. Shkem level 70 sëmbira, hajde në level 70 që të sanë e mujnë me nga qëllu Lori, AK-ja, M4A, Deagle-i e sanë edhe neve për nga qëllon që kjo 58 cent. Level 80 qofëm, nuk jam level 80 ala, sa jam level 70 jam fix. Okej, level 70... Që ma poshtë së më shkoj, jo. Okej, të kthehëm i prap knena, të shofëm a ka kejsa fri që për shamull që kjo është 3 dolar, amë knej është fri, amë nëse, okej, veç një ko ka fri, 2 copa mujna mi hopë për 3 dolar, hajtë pi hopëm 2 copa për 3 dolar, së mbjera se nga të pagu do me thonë 3 dolar për 2 kejsa, adin, që është gogja nice, një folën, një kështu, edhe nuk nga del kur zhë, nga dolin veç 8 euro, që kjo 7 euro, Factory New, okej, shkojmë ta shtek e tjetra sëmbira, edhe e tjetra është kavaj, shkojna në kavaj, e hopëm, i hopëm 2 kavaj, në fakt, shofëm pe qëtynve kejsave fri, a nga del najsen. Ajde, kavaj desne, oreva, ninja nando, ara, ninja nando des. Gëj 42 cent, kur gjo sëmbera, këthehem i mbrapa, që to të lirat bes s'du mi hopeqa, që si shne pe qelem njo, pja bëjna 2 pi qelem do me thonë për 7 dolar, njo me pare tona, edhe një fri sëmbera, hajde të shofëm, që shka mundet me na qëllu, kejsë ordën ti me na qëllu këtu, what? Ajte lyt e gore, bro. Keni Deagle kësi Exodice nga ka qëllu, po që i kom su ma emna të këtynve, se e kom edhe qa Deagle unë, e kom bleja të remut i padoshjeve që hajt e kom marë. Hajde të shofëm, hajde që tu mundet me nga qëllu një AK ose një M4A, ose AVP-jat nga kishë qëllu shumë najsi shkon 21 dolar, okej, 21 dolar, not bad, nuk o ka keq. Okej, pe këtynve kejsave fri që janë këto kejtë sëmbira, kejtë pi hopëm edhe qatë nga del që to kejtë pi qesë në 10x, adin, qashtu se qashtu edhe me hup najsen nuk manin sëmbira.
Kuku jashtë më kishë qëllu qa jo. Kuku qa kishë alu menç valojnë. Së nërmale, menç kishë alu. Hajde farm AKA. AKA, wow. AKA, AK-47, hajde. Një në rider me në qëllu fantazi shkon, po nuk në qëllon. Na del që kjo s'ki një falem. Nosht. Hajde 1 euro. Farm pistols, hajde city pistols, hajde dhe qka nice, hajde. Para me në print streami me më qëllu këto vrut isha lëm menç. Oh my god, së ofër. Midis Orionit edhe print streami të kanale. Aje me normal që sishne një vetë për du me hop. Jo një, 5 pi hopën për 5 dolar. Se që tu më do këtë pas na shonca me fitu diçka nice. E kom një ndjenjë që muj me fitu diçka nice. O kuku, ja. Hajde open again edhe 5 tjera. Sëmbira, veç edhe 5 tjera. Hajde, diçka nice se 5 euro jam tu i hargjur. Qashu se qashtu edhe mos me mdojnë nice sen s'ko dert. Okej. Kurqa. Shkojmë të ashti që sish në kejsa free to hop. Po hopo mala që si kejsa free që tu që shka mundet me na qëllu. Shadow Daggers atë mujnë me na qëllu edhe që si skinat falem. Qysa Shadow Daggers i bruda. Qysa Shadow Daggers i, o zëti madh. Aje të lujta i gore. Tri që sish në pëdu mi hop. Tri që sishne. E kom një ndjenjë sëmbira, e kom një ndjenjë që tu dishka. Po më thot që Ka mu bo mirë. Mabre. Edhe tri tjera. Se që kjo koka shumë nice. 100 euro mund është më nëzirë easy brud. Këtu se kejsi 2 euro bro. Së normale. Ama që edhe e kanë mush me skina tjerë bruda që me qëllu që asi skini tjetër tona. Adin që? Veç edhe tri. Sëmbira. Veç edhe tri. Tri të funit edhe më nolna. Që të tri të funit edhe nolna. Si të mdel, mdel. Si të më sëmdel, sëmdel. Si të mdel, mdel. Si të mdel. Për pak. Këthe jam i mropa të sëmbira. E hopëm që qësishne. Një restricted po hopëm që qësishne. Që kjo kesi është 2 dolar. E na jena të e hopë për free. Do me thonë janë të shkep këta free kesa. Skin Clubi për shkepin free kesa. Nëse do një mi mor free kesat, përdore një linkin poshtë në description. Hajde Desert Eagle që shtu pi hopën 5. Do me thonë një na vjen falë edhe 4 tjera ti kom pagu. A ko këtu... What? Okej. Blaze që di s'po s'ka për, s'ka dert. 8 euro i kena bo qëtu. Qëtu... I kisha hop veç edhe 5 tjera sëmbira. Veç edhe 5. Se e kom një ndjenjë që jo oksidajzi bre, 2 oksidajza. E të lita i gore, kaka. Edhe 5 tjera sëmbira edhe nolna. Edhe 5 tjera edhe mas një kom e vazhdu me hop atë farkesin tjetër që është free sëmbira. Ajde diçka nice, mobe oksidajz. Oho. Okej. Kur gjo? Këthej ham i mbrop. Shkojmë full flash. Që kjo kejsi është free. Kushton 35 cent. Amo nata shë kena free. Qofëm se ana qëllon najsen që tu. Magneziumi nga ka qëllu. Sko dert. Ku janë upgrade-at po që upgrades. Dhe sëmbira kej që kjo bas kili veç shumë najs që nga ka dal. Po s'kem qa me bo. Unë kom thonë që kej që to. What the hell, alo kom skina? Vëq pa kësa skinin u i me bo select? S'po s'ka limit, ej. A, dhe të më mdo këti bjen shumë, a? Ose prit pi selectojmë Kate? Po him psycho mod, sëmbira. Wow, Kate po mujshë mi selectu, ej. 5 fo që i kena selectu, 10 me bo mi a bo? Anadel me doj 10! Anadel, sëmbira, 10! A mujna mi shëndru 59 dolar në 613 dolar. Unë thëm që ka shansa. Mujna, shkojmë t'lutna. T'lutna. Jepi. Nalu. Mo bre, mo, 5 u desht. 5, te kisha qit 500. Te kisha qit 500, a peshem kish qëllu 500. E une direkt 10, hajt. Amonej, se kresoria e prëvutëm, sëm birë.
Pro investor për shkrim tash po hopëm 500 shishne për $150 së mbera. Hajde. Ajde, diçka nice, ajde. A, me ma dhoni knife. Okej, okay, print stream nice, okej, okay, AVP nice. 135. E unë sa i kom shti? Veç pak, open again. 150 unë i kom shti. Që s'pas këm hin profit së mbira. Amo, mira. Shkojmë hopëm tropical qësishne. Veç pak, so, 3 qësishne pi hopëm. Për $270, edhe $88 tjera na jesin. Hajde, hajde, jepi. Nojfi po afer ke, bre. 155. Oh, gamma Doppler. Factory new, 2 copa na kanë qëllu. Okej. Okay. Sko ka keq. $88 i kena. Qa mujna me hop, qësishne 2 copa pi hopëm sëmbira, pro investor, shkojmë 2 copa i hopëm. E ta shket që të kena mishtin në 5x, kena me këshur se qa mundet me na qëllu. Okej, okay, bravo bre, nice, 80 euro, easy, tamam. Upgrade, shkojmë, edhe, am ja bo all in, ja bajna bre all in. Jo, s'ja bëjmë all-in. Ma mirë shkojna qështu. Qësojna. 10x pja bëjmë. Pelem qështu. Bam. Pej $8 sëmbira. Pikopëm $80. A bën qështu. Normal që bën. Nuk pikopëshim. Nuk i kopëm. Skodert. Easy peasy. Tash $14. I shëndrojna $149. A mujna $14 mi shëndru $149. Unë thëm që po sëmbira. Ajde, jepi. Ec. Pse be knej po nolësh, Pse vlovi jam po nolësh, knina. 10x për 200, a pe provojmë edhe qëto. Hajde edhe qëto pe provojna, sëmbira. A mujna mi shëndrën $21 në 215. Unë thëm që po, ja bëjmë upgrade. Këshirën e tash kur të mdel. U desh 5x a pet. Okej, okay, me 10 am do këtë. Po jë prapa 5x is nga kish doll. Me 10 a nuk për nga don. Kështu që shkojna në 5x. $36 për shëndrojna $185. Hajde. Okej, okay, që kjo më do këtë. Ka me qëllu. Jo, s'ka me qëllu, që tu ka më nol. Ho, veç ti shkon rotate. Që kjo nga kish doll. Sko dert, ja bëjna pra 5x ombira. Duhet me na qëllu, na knife duhet me na qëllu për momentin se mdo këtë kur gjo s'kena fitu. Jepi, loqko kuku, dy herë knej bre qysh nalët, dy herë anej bros me marvesh. $41 sëmbira, shkojmë i shëndrojna në 204, jopën, po në 204 fix sëmbira, 18% kena shans për me fitu, unë thëm që easy kena me fitu sëmbira. Unë e thëm që easy kena me fitu, jepi, bravo. Se khe zheli, paske se tua se ma këtove, paske eldiki e la vë. Shkem tu upgrader, veç pak që to e hekëm, veç që to pelojna pra 5x sëmbira, edhe, pja bëjna 5x, edhe njëherë që shtu, me bëm e na qëllu edhe një 5x, ishkon fantazi sëmbira, ama jo, që tu ka më nol sëmbira. E kem edhe një mundësi tjetër, jo po i kena edhe tre mundësi atjera. Hajde e treta e vërteta sëmbera thajnë, shkojmë $55, i shëndrojna në $275 sëmbera. Shikus të dashur, shumë lek tani do të nadali që kjo s'ko ka të nadali. Amo shikus të dashur, nuk bën mu dërzu, pranda na shkojmë për sëri 5x, $56, i shëndrojmë $275, ja bëjmë upgrade tani shikus të dashur, miq të dashur, jemi në Atletico Madrid dhe Nalus për nolet, ah tyje. Shkojmë në shans të funit shikus të dashur, mena qëllu edhe një knife tjetër, sëmbera, shkojmë $56, i shëndrojna
$298 easy peasy lemon squeezy. At do t'na doli që kjo unë thëm se do t'na doli. Nalu, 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 nalu. Ku bash aty vlovi jem? On profit, o kur gjo. O ako mu këthy me profit, o kur gjo. $204 i shëndrojmë $1,044. Shkojmë! Klutna. Klutna, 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 klutna. Nalu, nalu. Jepi, jepi, jepi. Lava, lava, la. Mr. Deeple, double, double G. Snoop Dogg. Lava, lava, la. Mr. Mafi. Snoop Dogg. Lava, lava, lava. Bajoneti mu nuk më pëlqen. Ma shumë më pëlqen mu për shambull që kjo Talon Knife, ja pedin. Edhe nasën bera shkojmë e bojnë upgrade që to për Talon Knife. Qofëm a ka me na dal tash. Tash edhe mës me na dal, zmunët mës me na dal. Edhe na dul, bravo, na dul. Easy peasy lemon squeezy. Kështu që sën bera. Posht e keni linkin e që ti website-it dhe të skin clubit. Janë të shkep do me thonë case-a free, aden. Si unë që shikom hop aty në fillim, lirësht muni me hin website me chat linkin tam poshtë në description. Klikojeni linkin poshtë description edhe ju direkton linki direkt në site. Normal, nësi keni përmi 18 vjetë, hinin qëtë website. Nëse nuk i keni, ju kisha sugjeru mos me hi. Na sot kena fitu Marble Fade, do me thonë $1,269, por e ti kena bo double, qysh për muni me po, miq të dashur. Ok, sombera, qëtu e përfinojnë na qëtë video. Nëse ka përqy që ke video, mësë në me bo like, share, subscribe, follow në Instagram, Instagramin e koma demi knej. Edhe, nëse nuk ma keni bo subscribe, bëma një subscribe tashmë në rejnë, i dua shumë sombera, edhe, bye, bye.